Pasi ndaluar për lëndë narkotike të kapur në fshatin Bulgarec të Korçës, burimet rezervuara bëjnë me dije se urte fundit janë shoqëruar disa persona të cilët janë pyetur në cilësin e personave që kanë lidhje miqësore dhe fisnore me Jetnor Gungon, pronari banesës ku u gjet sasia e drogës. Por dëshmitë e tyre nuk kanë gjetur ende asnjë terren në lidhje me këtë rast. Nga ana tjetër, forca të shumta të policisë lokale jo vetëm janë në kërkim të 45 vjeçarit në fshatrat e Juglindjes, atje ku mendohet se mund të strehohet Gungo. Zyrtarisht policia nuk ka ende asnjë oftim edhe në kushtet kur është sasia më e madhe e drogës e kapur në qarkun e Korçës. Madje policia për herë të parë nuk ka ofruar për gazetarët jo vetëm video nga operacioni, por as edhe një foto. Jetnor Gungo prej një viti jetonte i vetëm në banesën e tij në periferi të fshatit, ndërsa në momentin kur është kapur sasia e 686 kg cannabis sativa, 45 vjeçari nuk ka qenë në banesën e tij, por në një prej lokaleve të fshatit dhe sapo është njoftuar për këtë kontroll të forcave blu në banesën e tij, është larguar pa lënë asnjë gjurmë.